Po jo? Po, në parim punës, unë punoj, unë punoj vonë. Është e vërtetë se rri shumë vonë. Po, po tash ndodh rasti që një natë nuk duhet të bëj muzikë, po. Mund një punë tjetër të bëj. Që, që, e pa të mirë Film shiqoj për shembull. Për shembull film, ja, po, ose diçka tjetër, ose në kush ferit, në kush të do presë filmin gjysë. Filmin gjysë, a vetëm filmin virusa? Ku virusi u çel. Shtash? Shtash në s'di. S'di? Do mund të ndihmoni pak t'i hap këto une. Shtash dhe tregon që atë me. Shife mua. Faleminderit që më le. Ka boj? Me njëherë po, edhe mirë se është efekti shumë i shkurt. Shpejt. Faleminderit. Besim. Po, po, po. Do bëjmë se, edhe ju do të bëjmë. Ka kalon. Te dhe bësh. Hajde, kare. Dua të vdes. Ta bëjmë, ta bëjmë. Dua të vdes. Dua të vdes. Vdes. Hajde, virus ti e ke radhën. Ai një këngë. Unë gjithë bëj, gjithë të është Çmendim të çmendim. Hajde, çmendim. Ose jo, eja tash, eja tash. Apo. Një në fund. Eja tash. Edhe pak, mos e shpras këta. Edhe pak. Jo, si mu di. Çmendim shtë qa. Bëhet ti pak atë edhe më jep mu, unë ta vazhdoj këngën. Ose sa i zezo. Hajde. Një në fund. Jo gjërë punë, se do mbese pa frymë. Sa e zezo. E mund. Ta këndoj vazhdimin unë. E nuk e do gjahu se jam qibare E do gji virusi me cigare o. Gjë me e mërë ti njojshtë. Gjë më e mirë. Agron, s'ke shpëtu? A një se rrinë aty. Hajde, ta shohim cilën këngë na këndon Agroni. Këtë se Nuk e den, nuk e kapër. E kemi një balon, edhe një balon e kemi. Edhe një balon, dhe e kemi këtë virusi, ta vazhdon. Besimi, ma i marrë ishte. Besimi, me me. Besimi? Unë e qeshi, s'mundi. Dhe qesh? Veç, Besim. me lot. Arifi. Arif, këndoj velik. Mos, mos, Ai këndoj një këngë. këngë, Elitës Pesi. Një këngë vendos. Gjimë bone të... Ai do një me emocione këndoj. Një emocion, dhe një të të varqë. Di qërë ishte? Unë e di se Që te, e? Hajde, Besimi. Në qumë në qeshi. Shumë më qeshi. Zoti hajde, Besim, Zoti, hajde, hajde, për a, fund. A ta bësh edhe një herë, edhe një herë për fund edhe ta... A këndoj? Po unë hiq pak këtë çashtu do. Po një në fund, hajde. Cëllë ka. Gjimë bone të... E u dhe shihme. Qa, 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 qa. E ure. Si vipi e bone. E ure Se jam Ju faleminderit shumë, shumë. Faleminderit. Okej, miqtë e mi të dashur, unë ju përshëndes gjithë juve. Besoj se do shihemi të hanën tjetër sërish në orën 21:00 në Alsat.